Pasqyra e shtypit të kësaj ditë të fundit të nëntorit 30 nëntor 2020 do të filloj me gazetën shqiptare. Titulli kryesor i kësaj gazete për ditën e sotme është PD akuza qeverisë tender korruptiv për anti-Covidin. Vjedhje në kohë pandemie, Oriola Pampuri, klanet e qeverisë, luftë për para. Edi Rama poston videon, urgjenca sot një shumbulltyr e simotrave në Europë. Skënder Brataj, nëse mbushen spitalet, hapim hotelet dhe stadiumet. Për më shumë nga faqja 5 dhe në faqjen 7. Emrat e pronarve në Tiranë, Elbasan, Vlorë dhe Korçë do të marrin kompensimin në faqjen 4. Në krye të kësaj gazete, opinionet e ditës sotme, fillimisht nga ndriçim kulla, intelektualiteti, nuk është gazetari dhe opinion në faqjen 20. Në faqjen 21 nga Fatos Çoçoli, një opinion me titullin Olele Gjyqet. Vendimi, Komisioni për UÇK-n për Partia Socialiste për plaset me Ilir Metën, flet si dikush që synon krye opozitare në faqjen 2. Hetimet, atentati në Shkodër, tre personat arrestuar me styre dhe një femër në faqjen 14. Sot do të keni dhe suplementin Life Pages, Lorela Garuli, si të ulim nivelin e stresit gjatë pandemisë COVID-19. Libri, transkript nga krevati tjetër, Ervina Tibi, këto nuk janë fjalet e mia në faqen 18 dhe 19. Presidenti Ilir Meta të rinjtë të marrin fatet e tyre në duar për të ndalur shpopullimin në faqen 3 të gazetës shqiptare. Ne do vijojmë më tutje me titujt kryesor të gazetës Panorama. Ish ushtarakët, amnistia, pensionistët që përfitojnë 130.000 lek në faqen 13. Polemika për shtatoret e Skënderbeu dhe Ademja Sharit, politikanë dhe artistë të turpshme dhe të deformuara, veprat u vendosën në Prizrenë me rastin e 28 nëndorit, reagojnë Ahmetaj dhe Isufi në faqen 6. E karaur Izeta Gjia, i dajet Beqiri për gjijet Salilushës, ishe ti që më godite bashkë me 8 banditë. Avokati i të akuzuarit për vrasjen e Azem Ajdarit flet pas akuzave të Lushës, më goditët, odiem nga Trepoja, roli Azemit dhe truprojes së Berishës. Për më shumë në faqen 9, në foto Sali Lusha, Idajet Beqiri dhe Izeta Gjia. Rëfimi ka bronkit për shkak të duhanit, kardiologu pse e neglizhuan mjekët së mundjen e Enver Hoxhës në faqen 18 dhe 19. Debati për urgjencën, pandemia në shifra të frikshme, 40% të testuarve dalin pozitiv në faqen 2 dhe 3. Atentati për sherrin e djalit si u vra i forti i Shkodrës në faqen 11 të kësaj gazete. Drafti në KQZ në zgjedhje edhe policia bashkiake ja si do të ruaj votën në faqen 7. Opinionet kryesore për sot, fillimisht nga Gron Gjekmarkaj, Ahmet Zogu dhe heronjë që vetë krenohen në faqen 17. Nga historiane e mirë njohur, profesor doktor Valentina Duka, 28 apo 29 nëndori një shqyrtim kritik i dokumenteve arkivore shqiptare në faqen 16. Skënderbeu në Prizren, jo në pjesën historike të qytetit, nga ndue dedaj në faqen 17. Shohim tani titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Qeveria bën gati stadiumet për të smurët me COVID-19, për më shumë në faqen 5. Dje omazhe tek varezat e dëshmorëve për 76 vjetorin e shirimit të Shqipërisë, në foto kreu i shtetit, kryeministri, kryetari i kuvendit dhe ministrja e mbrojtjes, për më shumë në faqen 16. Luan Rama, bashkia hoqi flamurin kombëtar nga varezat e dëshmorëve dhe monumenti i pavarësisë, skandali në Vlorë, në faqen 8. Gjyqet në arbitrazhe, Jorida Tabaku, shqiptarët po paguajnë për korrupsionin dhe vjedhjet e Edi Ramës në faqen 9. Procesi i rindërtimit, denoncimi i Partisë Demokratike banor në pallatet të dëmtuara, qeveria nuk u jep bonusin e qerave në faqen 6. Dita e shirimit, Monika Kryemalli, politika, ka për detyrë të mos bëj gabimet e së shkuarës në faqen 4 të gazetës Kojo. Kreu i LGK-s, Dasha Mirshej, opozita duhet të bëj marveshje parazjedhore për krimin e qeverisë re në faqen 7.
Superliga, Kuksi I shkakton humbjen e parë Vllaznis, Partizani mund me poker Skënderbeun për më shumë në faqen 14 dhe 15. Kritikat e ekspertëve, monumenti I Skënderbeut në Prizren, deformim artistik dhe marrëzi kolektive në faqen 9. Shifrat alarmante, 79% e të rinjve duan të ikin nga Shqipëria në faqen 5. Drejtori I përgjithshëm I kadastrës, Artan Lame, në kadastrën e Vlorës ka presione kriminale, ndërhyrje nga më I vogli tek më I madhi në faqen 2. Vazhdon historiku, shkrimet më të mira në 3 vjet gazetës Koha Jonë, botuar në 28 shkurt 1996, Nikol Lesi, akti I ndyrë I Ministrisë së Brendshme me Agim Shehun në krye. Vjoj me titujt e gazetës Mapo. Titulli madh I kësaj gazete për sot është qeveria nuk ua jep 6.000 policëve mbi 500 orë punë jashtë orarit, revolta e uniformave. Policia e shtetit përballet me pandeminë pas një përkraje nga qeveria. Prej marsit afroi 6.000 policë në kundërshtim me kodin e punës dhe ligjin e policisë punojnë 64 orë shtesë në muaj pa pagesë. 700 policë të infektuar në detyrë, 12 prej tyre kanë humbur jetën. Shkrimin e Blerina Gjokës do lexoni në faqen 3. Në kryet gazetës Mapo, dosje, histori nga Veli Haklaj, realitete nga lufta e dytë botërore, operacioni gjerman në Malsinë e Gjakovës. Dita e qlirimit, presidenti Meta, populli shqiptar, di të ngrihet mbi përçarjet në faqen 4. Pa drejtësi, viktimat e tërmetit, prokuroria ka bllokuar procedimet penale në faqen 4. Pajisjet anti-Covid po blihen me çmim 3 herë më të lartë, denoncimi I Partisë Demokratike, ndër 12 kompani u shfaqen fituese, ato me ofertën më të lartë renditura në vendin e 10. Për shkak të luftës mes klanësh në qeveri, pajisjet anti-Covid do të blihen 3 herë më shtrenjt në faqen 5. Sot do të keni dhe suplementin Mapo Arsim nga faqja 9 dhe në faqja 11, këndvështrim një shkollë digitale në Shqipëri dhe kur pandemia të zhduket. Opinioni kryesor për sot në faqjen 6 I takon Pëllumnakos me titullin Policia nga ndryshime në ndryshim të ndryshimeve ligjore. Në faqjen 7 nga Ardit Gjinali, Shtëpia e Verdh si stre e retorikës së turpit politikë. Ndërsa po në faqen 7 nga Henry Foy do të lexoni pse është shpejt të flitet për pensionimin e Putinit. Nuk mungon as sot rubrika ngërç e Bujar Kapexhiut, tesera e merituar. Ne do vijojmë tani me titujt e gazetës Telegraf. Drejtësia jonë të ndëshkoj fajtorët e gjobave të arbitrajit. Ky është titulli kryesor I kësaj gazete. Intervis me Besmir Kodrën, përfaqësuesi I përmbaruesve privat, fakti që Strasburgu shpalli fajtore Shqipërinë në Tiranë, zyrtarët përgjegjës duhet të shkojnë në Burg, pse shteti nuk I respekton kontratat për cilat arbitraji jep gjoba disa qindra milionë euro. Për më shumë në faqen 4 dhe 5. Bugjeti elektoral I 2021-shit, koncesionet dhe borxhet, shifra alarmante përbëjnë për shqiptarët një rrezik më të madh se pandemia. Skandali I drejtorisë së ceremonive, hiqen flamuri I kuqezi nga monumenti pavarësisë dhe varezat e dëshmorëve sa mbaron ceremonia në faqen 6. Shpopullimi I Shqipërisë, ndërkohë që shqiptarët emigrojnë masivisht, rilindja lehtëson leje të punës për fuqin punëtore të huaj në faqen 9. Prezidenti I Republikës Ilir Meta vlerëson grupe polifonike dhe këngëtar dhe valltar në Vlorë në faqen 3. Qeveria blen tre fish më shtrenjt pajisjet anti-Covid, skandal. Shqipëria është e zhytur në një krizë të thellë ekonomike, spitalet e infektivit nuk kanë as oksigjen për pacientët, ndërkohë zyrtarët blejnë aparatura mjekësore kundër Covidit me çmime që do ta kishin zili edhe sheikët. Për më shumë, në faqen 6 dhe 8 është një shkrim që shoqërohet me këtë karikaturë të mjeshtrit Kosta Raka.
Zëri Amerikës, sondazhi, rjeti kombëtar për të rinjtë, rritet papunësia dhe pesimizmi tek të rinjtë. Pandemia thelloi varfërinë, shumica mendojnë vetëm të emigrojnë nga Shqipëria në faqen 2. Aktualitetën nderohen dëshmorët e kombit në ditën e kombëtare të qirimit, dokumenti 3 nëntorit 1944 që dëshmon se Shkodra u shirua në 29 nëntor në faqen 14 dhe 15. Opinione dhe komentet ditës sotme në Gazetën Telegraf, fillimisht nga hyqmet Zane në faqen 16, qeveria shqiptare në gjendje të paralizuar. Dhe nga Safetër Ramolli, diria dhe flamuri kombëtar, kryefjalë të shenjta të popullit ton në faqen 20. Qëmtojmë tani titullin kryesor të Gazetës Liberale. Titulli i madh i saj është efektet afatgjata të COVID-19. Dhe është një shkrim shoqërohet me këtë pamje në urgjencën e Tiranës. Shumë njerëz me simptoma serioze të COVID-19 po përballen me efektet e tij afatgjata disa muaj pas daljes nga spitali. Disa nga efektet afatgjata të koronavirusit janë lodhja, gulqimi, dhimbja e muskujve e kokës, ekuilibri i dobët dhe humbja e kujtesës. Për më shumë në faqen 2 dhe 3 të Gazetës Liberale. Meta, shqiptarët të marrin fatet e tyre në dorë. Duhet të marrim më shumë përgjegjësi që të ndalim shpopullimin e Shqipërisë, është ajo që ka thënë dje kreu i shtetit në faqen 4. Vrasja e Ridvan Hysenit në Shkodër arrestohet një nga autorët e dyshuar. Viktima ishte person me precedent penal në faqen 5. Ka patur presione, Artan Lame, ndryshimet e kadastrit në Vlorës do të vijojnë në faqen 4. Në vend të editorialit, sot keni një shkrim që firmosej dikur nga Luigi Gurakuqi, Dita e flamurit, mendime dhe kujtime në faqen 7. Në faqen 6, nga Benandoni dhe lexoni të tallesh me vdekjen sepse kupton jetën. Si çdo të ënd, keni suplementin letrar Literatura, Rudolf Marku, 4 vinjete në mbrojtje të poezisë. Shkojmë tani te titulli i gazetës Fjala, titulli i madh i kësaj gazete është COVID-19, tre skenaret deri në shërbim shëndetësor në stadiume. Është ky shkrim që merr shkas nga deklaratat e djeshme të drejtorit të urgjencës kombëtare Skënder Brataj për më shumë në faqen 2 dhe 3. Jetët pezull në kohën e COVID-19, një mundësi për të rimenduar dhe rizbuluar dhe rindërtuar nga një shkrim nga Antonio Gaido, nga frika kemi kaluar në një ndjenjë pezullimi aty ku janë disa mundësi për të mos u humbur në faqen 4. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin Fjala e Shëndet, titulli kryesor, koronavirus, 5 gabimet që nuk duhet të bëni për shmangur ngjitjen në faqen 11 dhe në faqen 13. Në kryet gazetës Fjala, rubrika e drejtorit të saj, Vera e Re në fuqinë e vjetër, nëntori i mirë dhe i keq i shqiptarëve në faqen 7 nga Roland Qafok. Kosovë, nuk ka kuorum, deputetët rrezikojnë të ndëshkohen për pasivitet në faqen 5. Winston Churchill, jeta aktive e një legjende në faqen 10. Shkojmë të titullit të gazetës Standard, një vit nga nisja e punës, SPAK, shumë zhurmë për azje, rezultate në kundështim me pritshmërin, struktura antikorupcion, as një zyrtar të lartë para drejtësisë në faqen 3. Krerët e shtetit omazhe tek nën Shqipëri, meta sfida të ndalim shpopullimin e Shqipëris, Monika Kryemadhi, detyra jonë të mbyllim një herë përgjithmonë këtë situatë tranzicioni, dita 29-dorit në faqen 2. Bi 400.000 viktima në të gjithë Evropën, COVID-19 në Shqipëri, 835 raste të reja dhe 11 humbje jetë në 24 orët e fundit në faqen 7. Shqipëri-Kosovë, reagimet, shtatorja Skënderbeu dhe Adem Jashari, skandal dhe marrëzi artistike në faqen 13. Zgjidhjet nga kryeministri, SHÇBA drejt shkrirjes formohet struktura e re që do të kontrollojë policinë e shtetit
për më shumë në faqen 6. Jurita tabaku, papunësia u rrit në 12.5%, Rama paguan 124 milion euro në gjyqet e humbura në arbitrazh në faqen 3. Opinionet e ditës sotme në gazetën Standard. Fillimisht nga Sali Berisha, 28 nëndori 1924, Shqipëria nga një pushtim i vjetër në një pushtim të ri. Dita e qirimit diktatura si dhe pasuesit e tyre nga Hyqmet Zane në faqen 9. Vendimi qeverisë, emigrantët, regjistrim në Albania për të votuar, kush nuk deklaron adresën nuk do të ketë drejt vote në faqen 6. Po ashtu, si çdo të hënë, do të keni suplementin mistere, muri madh kinez, legjenda dhe të vërtetat mbi të drithjet mbi pandemitë në shekuj në faqen 10 dhe 11. E përditshmja tema, që me titullin Krimet e Berishës nga 90-ta deri më sot nuk kanë të sosur, Muarem Haklaj ndihmoi Serbin, Burgosi UÇK-n, vrau Remzi Hoxhën, Gjindin, në faqen 3 të kësaj gazete në foto ish kryeministri. Hetimi i raportit kundër UÇK-s, gjiknuri Metës, antikomtare, akuzat e Dik Martit, presidenti flet si dikush që synon krye opozitarin faqen 3. Skandali, Berisha dhe Imami u kapën nga ethet e arit, futën ushtrin për të kërkuar thesarin e Teutës në Mokër, Lala pushoi çështjen. Dhe dosje, dokumenti, kur patrioti Kurbina se gjin Pjetër Pervizi, me porositë dom Nikol Kaçorit, më 28 nëndor 1912, ngriti flamurin në milot të Kurbinit, për më shumë në faqen 10 dhe 11. Në krye të gazetës tema, Ilir Meta i friksuar pas Margaritës dhe Vojokushit ngrihu rini në faqen 3. Rudina Gjunga, Berati, një histori unike e bukurie dhe shiesh në faqen 6 dhe 7. Si çdo ditë, rubrika satirike, antena brenda familjes, Bilushi i Metës zbulon dekorimet e Metës për 29 nëndorin. Editoriali për sot firmoset nga drejtori i gazetes me robaze dhe titullohet 29 nëntori që bën qesharak Ilir Metën në faqen 8. Nga Ilir Muharremi do të lexoni edhe dy shtatore të shumtuara në Kosovë në faqen 9. Nga Henry Foy, pse është shpejt të flitet për pensionimin e Vladimir Putinit në faqen 9. Dhe nga Astrid Patozi, 29 nëntori si e vetmja gjë që u ka mbetur për të identifikuar. Shkojmë tek titujt e gazetës Koha Ditore, pas 20 vjetësh në pushtet, bie LDK-ja në Podujev. Kandidati lëvizjes vetëvendosje fiton garën për Podujevën qysh në raundin e parë. Kandidati lëvizjes vetëvendosje, Shpejtim Bulliqi, ka fituar më shumë se gjysmën e votave në komunën e Podujevës, një nga bastionet e lidhjes demokratike të Kosovës. Shkrimin e Sanije Jusufit e keni faqin e parë vijuar në atë të tretë që shoqërohet me këtë foto të ditës në një moment të votimi dje në komunën e Podujevës. Paqartësitë kushtetuese mund ta thellojnë krizën për shkak të presidentit. Kryeministri ende nuk i ka nisur konsultat me partinë për postin e presidentit. Shkrimin e Fitim Gashit në faqin e parë vijuar në atë të katërt. Koha vazhdon traditën e shpalljes së më të mirëve në sport në faqen 18. Në kryet gazetës Koha Ditore, COVID-19, 16 vdekur në 24 orë të fundit, 626 raste të reja në Dardani në faqen 5. Fitoria e Bidenit u mirë pritë në Europë, por rrezikon projektin e Macronit në faqen 7. Prizrenit i kërkohet t'i heqë Skënderbeun 70.000 eurosh dhe Adem Jasharin e frizerit për më shumë në faqen 12 të kësaj gazete. Barcelona fiton ndeshjen në të cilën u nderua Maradona në faqen 18 të gazetës Koha Ditore. Gazeta Koha e Shkupit, Froni i Zaevit dhe i Ahmetit ende i fortë, mocioni i mosbesimit në faqen 3. Çdo shtëpi me nga dy automjete është një shkrim në faqen 5 të gazetës Koha.
Forum Myslimanët në Europë tashmë janë Europianë, është një shkrim në faqen 11. Kush e vrau Mosenin, shkenstarin iranian, në faqen 9. Në kryet kësaj gazete, rajon, Bielorusët dhe Ukrainasit dashurohen me Shqiprin në faqen 8. Në kryet gazetes Koa, kursimet, shqiptarët të parët, Makedonasit të dytët në faqen 2. Ekonomia të kurje madhe në sektorin privat në faqen 4. Kundër mitit të Bidenit, analizë në faqen 10, po ashtu dhe koha për speciale nga faqa 13 dhe në faqen 15. Do shojmë tani titujt e të përjafshmeve letraro-artistike. Titulli kryesor i nacional, ja plani Joe Biden për Kosovën dhe Shqiprin, nga pavarësia, dialogu me Serbin dhe tek integrimin bashkimin Europian, për më shumë në faqen 18. Editoriali për sot firmoset nga Adem Nimani, Prishtin, 90 vjetë dhunë shtetërore serbe mbi shqiptarët në Kosovë në faqen 28. Si unë grit flamuri komtar shqiptarë në Tirani, Marë Pej, Prizren, Gjakov, Mitrovis, Ulqin, Tivar, Puk, Hor, Dibër, Prishtin, Shku, Parbresht e Italis, Mirdit e Këshume Radhë, është një studim nga Jaho Brahaj në faqen 24. Berg, botime, publikon librin e dialektologut Gjeladin Gosturani, Gegnishtja Verilindore, nga Ledi Shamku Shkreli në faqen 17. Poetesha e mirë njohur Irma Kurti boton në Itali librin Nella mia anima piove. Anton Pashuku në botën e letërsisë, një kritik nga profesor doktor Astrid Bishjemi. Për cilën banes në fundi shkrimtari shquar shqiptar, Ademi Strefi nga Muj Buçpape. Iliriani në librin e të vlajt Visar Zhiti. Po ashtu do të keni dhe shumë poezi, proz nga autor shqiptar dhe të uoj në brëndësit gazetës nacional. E fundit gazetë për sot është pikërisht Ex Libris, Ervina Tibi, këto nuk janë fjalet e mia, në foto poeti mirë njohur. Si poet, Ervina Tipi debutoj me librin Për ditë shoj qjellin, kur ishte ende gjimnazist, 15 vjeç. Libri të roqi shumë vëmendjen e lexuesve dhe kritikës, dhe nga që parathënien e tij e përgatiti Ismail Kadare, duke quajtur autori mes të tjerash si pararendës të një arale të re poetësh. Pas i mungeset gjatë, ai kthehet me një libër me poezi të titulluar Transkript nga krevati tjetër, me sa duket poeti zbret sërish nga toka e poetve, Paranasi, në tokën e lexuesve, zbritje që shenjohet pikërisht nga ky libër. Intervista me Ervina Tipin është realizuar nga Andreas Dushi. Katër vinjete të poezisë në mbrojtje të poezisë nga Rudolf Marku, poet laurat në faqen 4. Pasyra të rëfyrit e Ramadan Mysliu, dëshmi e mirë filtë e poetit madhë nga Anton Nik Berisha. Margareta Edut, distopia e harruar që frymzoi George Orwellin dhe mua, është një shkrim i ribotuar nga gazeta The Telegraph në 4 nëntor të vitit 2020. Plake në zojtë nga Virion Graci, shënime për librin Varkmale 90 të poetes Nurie Emrulaj. Mes poezis dhe prozës një liber i ri nga Fatmir Minguli dhe nga Gabriel Garcia Marquez, Tregim pas tregimit. Kur është fjala për kombin e vetë, Kadareja është po aq i verbër sa Homeri nga Skënder Kariqi. Këto preshin dhe titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme.